aktori I njohur Rasim Thaçi Cima ditë më parë u infektua me virusin COVID-19. Aktori po qëndron në qendrën klinike universitare të Kosovës, ku edhe po trajtohet. Pas gjendjes së rëndë me infektimin me koronavirus, për aktorin u kërkuan mbi 50 antitrupa nga vullnetarët e grupeve të gjakut A pozitiv dhe negativ, të cilët e kanë kaluar virusin. Ishte e bija e tij dhe këngëtarja e njohur Adelina Thaçi, e cila kërkoi nga vullnetarët për durimin e plazmës, e cila pas pak orësh u sigurua. Për lajmet më të fundit të showbizit shqiptar, bëni subscribe kanalin të Pathënat. Së fundmi, vet Adelina ka ndarë një imazh nga QQK-ja ku shfaqet me maskë dhe dhureza, teksa tregon gjendjen e aktorit. Gjendja e babait ka përmirësime, por ai është ende në luftë sy me sy me Covidin. Unë po bëj apel se me kalimin e kohës, Covidi është forcuar, kurse kujdesi jon është dobësuar. Duhet të keni kujdes maksimal, jo të presni të ju prek më të dashurit tuaj. Është bërë kohë gjatë, disa kanë dilema e shumë herë po e neglizhoni, krejt jemi lodhur, por a keni vidje kur është në pyetje jeta. Të gjithë atyre që janë në luftë, shërim sa më të shpejt, kanë njoftuar këngëtarja.